fokusohet në të metat e qeverisës së tij, të cilat sigurisht me të cilat nuk merren ndërkombëtarët, por shkak se ata merren më shumë me marrëdhënien ndërkombëtare, me çastin e tij ndaj dialogut të tjerë dhe jo me punën e tij të lodh brenda vendit, domthonë ku tregon dobësi, punën në cilën do duhet të merrte me opozita vendore. Në ndërkohë që atje bën autopalantin e thjesht e qasjo ndërkombëtare të cilat për interesat të ndryshme mund të jenë, do më thonë, her kritike, her favorizuse e tjerë. Por përgjithsisht nëse vlerësimi im për fjalimin e Kurtit në OKB, a ishte një fjalim i mirë, një fjalim solid, kishte një gafë të vetme, dhe më në kur a ju morë me Rusin pa pik nevoje, dhe më në kur tha që Serbia nuk i ka vën sankcione Rusis, edhe pse kjo është një gjë vërtet, por a nuk i kishte vendin që në Këshillin e Sigurimit të gricet me Rusin pa qenë i sulmuar nga Rusia, edhe pse do dihe se çfarë do të ishte qëndrimi Rus ndaj Kosovës, ndaj problemit me Serbinë, prapë se prapë nuk i kishte hije një kryeministit një vendit të vogël të gricet me Rusin pa nevoj. Por, gjithsesi, fjalimi, pjesa tjetër fjalimit ishte e mirë dhe ai triumfoi në duelin me Vučićin në momentin kur ai tha, unë jam gatshëm ta nënshkruajmë që këtu,